Në Jakutia, një rajon në lindjen e largë të Rusisë, kam filluar rekrutimet pas urdhrit të presidentit Vladimir Putin për mobilizim të pjesëshëm të rezervistëve për të forcuar ushtrinë në luftën kundër Ukrainës. Në kryeqytetin Jakutsk, një sallë sporti u kthye në qendër grumbullimi për rekrutë të rinj, të cilët do të dërgohen në njësitë ushtarake të qarkut lindor. Një nga të rekrutuarit i tha agjencisë së lajmeve Associated Press se nuk e priste që letra e thirrjes për t'u bashkuar ushtrisë do t'i jepej në rrugë. Po shoja vajzën në kopsht dhe në rrugë më dhan letrën e thirrjes. Menjëherë erdha këtu. Jam mirë, por uaj qetësinë. Shpresoj që nuk do të jem larg për shumë kohë. Kam shërbyer në marinë në Petropavlovsk para 10 vjetësh, thot Pavel Sokolov. Zvanja matros morskaya pehota. Nuk plaçet. Momenti më i vështirë është kur përshëndetesh me fëmijët, thot një rekrut tjetër që mezi mban lotët. Ditmi përshat. Atak. Nu, kanishtë në gotof, nu... Sigurisht që jam gati të mbroja dhejun, por jo tani, jo këtë herë. Mendoj se nuk është lufta ime, është ndoshta lufta e rusëve dhe ukrainasve, por jo e imja, thot një rekrut tjetër. Në verna e të ruskih. Thirrja e presidentit rus Putin për 300.000 rezervist nuk ishte shumë hollësi dhe ushtria njoftoi ngritjen e një qendre për t'u përgjigjur pyetjeve të qytetarëve. Një numër i madh rusësh nxituan të blejnë bileta avioni për të ikur nga vendi. Ngarkesë vërehet edhe në dalje toksore nga Rusia. Kolonat e makinave në kufirin rus me Finlandën arrin deri në 500 metra. Rreth 7.000 njerëz kaluan kufirin nga Rusia në Finlandë të enjtën, prej të cilëve 6.000 ishin rusë. Një rritje prej 107% krahasuar me të njëjtën ditë një javë më parë, tha ndrojet kufitare. Kufiri me Finlandën është një nga pikat e pakta toksore përmes së cilës rusët mund të futen në Evropë, pasi një numër i madh vendesh kanë mbyllur kufi toksor dhe hapësirën ajrore për aeroplanet rus, sikundër përgjigje për sulmin e Moskës kundër Kievit. Rusia i ka quajtur si të ekzagjeruara lajmet për interesimin e madh të meshkujve rus për t'u larguar nga vendi.